Vazhdojmë këmimin e seancës e zakonshme plenare të Vendit të Republikës së Kosovës të zgjuar në 27/3/2026 në lidhje me kërkesën e 41 deputetëve të Vendit të Republikës së Kosovës. Sërish sekretari të vendit në gjithësinë e javës kushtetuese, që referohet në shkrim të faktës kushtetuese në rastin numër K 29/11 me votimin në vend në pikën 85. Gjykata vren se lidhur me numrin e votave që kërkohet për zgjedhjen e Presidentit të Republikës së Kosovës, në 86/4 Kushtetues siguron se Presidenti i Republikës së Kosovës do të zgjidhet me 2/3 e votave të gjithë deputetëve të Vendit të Republikës së Kosovës, minus ata deputetë të cilët kanë marrë leje nga kryetari i vendit dhe kandidati i cili me 80 ose më shumë vota nga votat e gjithë deputetëve në raundin e parë dhe raundin e dytë do të zgjidhet. Vetëm thotë, nëse nuk arrin 2/3 të shumicës bëhet raundi i tretë, në 27 vishë për deputet dhe në 27 i 4 e zgjuarës së Kushtimit të rëvan formulimin intensiv të fjalëve 2/3 të votave të gjithë deputetëve. Gjykata po ashtu i referohet në 7 mandatet e deputetëve të Gjykatës së Kushtetues pra i cili përcakton se deputetët janë përfaqësues të popullit, në përtepër lidhur me obligimin e gjithë deputetëve në 74 të Kushtetues siguron. Deputetët e Vendit të Kosovës do të ushtrojnë funksionin e tyre në interesin më të mirë të Republikës së Kosovës dhe sipas kushtetutës, ligjeve dhe rregullorës së vendit. Ju lutem që të uleni dhe të mos pengoni zgjidhjen e kësaj seance. Të nderuar deputet, ju lutem që të zini vendet tuaja dhe të mos e pengoni zgjidhjen e kësaj seance. Në këto rrethana të gjithë 120 deputetët e Kuvendit duhet të ndjehen të obliguar, sipas kushtetutës, ligjit për deputetë, rregullorës së Kuvendit dhe kodit sjelljes të marrin pjesë në seancat e Kuvendit dhe të përkrahin procedurat që parashihen aty për mbi gjitha, një obligim vizavi të njerëzit e Kosovës që i zgjat. Gjykimi thotë që zgjedhja e Presidentit të Kosovës, i cili sipas ligjit 33 shkreu shtetit dhe përfaqëson imunitetin e njerëzve të Republikës së Kosovës, është një rrezik kaq i madh sa që të gjithë deputetët si përfaqësues të popullit Kosovës duhet ta konsiderojnë si detyrë kushtetuese të tyre, përveç nëse ju lejohet nga kryetari i Vendit të marrë të mos marrin pjesë pranë procedurën për zgjedhjen e Presidentit siç caktohet në ligjin 36. Unë kam para vetes vetëm një njoftim për mungesë të seancë, dhe që është nga deputetja Afrodita Hajrisi, e cila thekson që për arsye shëndetësore ka pasur të pamundshme që të jetë fizikisht në këtë seancë. Pra kam vetëm një njoftim për mungesë në këtë seancë të jashtëzakonshme. Për shkak të rëndësisë së kësaj, lejoni ju lutem që të adresoj edhe disa çështje që lidhen me detyrimin e deputetëve për qenë të pranishëm në seancën e sotme. Pra, sipas gjykimit të Gjykatës kushtetuese, deputetët janë të obliguar të ushtrojnë mandatin e tyre në interesin më të mirë të Republikës së Kosovës dhe të mos pengojnë funksionimin e institucioneve kushtetuese. Si po ashtu, pra, bazuar në gjykimet të cilat e bëjnë pjesëmarrje në seanca dhe votimin pro, kundër ose abstenim. Pra, rastet janë KO 29/11, KO 124/25, ku zbatimi i detyrimeve nga gjykimet është konfirmuar edhe nga gjykimi në rastet KO 193/25 dhe KO 196/25. Po ashtu, për të mbështetur këto argumente, lejoni që t'i referohen edhe raportit Komitetit për çështje politike dhe demokratike, marrëdhënia në mes të majorancës parlamentare dhe opozitës në demokraci. Ky raport thotë se është e pamundur të ndahen të drejtat e opozitës nga përgjegjësitë e saj. Ato përbëjnë gjithashtu detyrimet që duhet të përmbushen në një mënyrë që siguron që e mira e përbashkët të ketë përparësim ndaj interesave apo të shkurta të partive dhe dallimeve politike. Ky raport i referohet gjithashtu parimeve mbi të vendosura nga Komisioni i Venecias, që duhet të respektohen gjatë funksionimit të Parlamentit. Ndërto si vjen, vendimarrja efikase, shumica duhet jetë në gjendje të ndjek agjendën e saj politike, ndërsa opozita nga ana e saj nuk duhet të angazhohet në pengimin e qëndrueshëm të punës normale të Parlamentit. Ndërveprimi midis shumicës dhe opozitës duhet të respektojë gjithmonë domosdoshmërinë të siguruar një ekuilibër të drejtë midis interesave legjitime, shumicës dhe atyre të opozitës dhe të dyja palët që mbajnë detyrim politik për bashkëpunim, besnik dhe konstruktiv.
përmbledhje të opinioneve të Komisionit Venecias duke u referuar pjesës në opinionin formalin e tij, lejoni që ta adresoj një pjesë të kësaj, po duhet që opozita duhet të shprehë pikpamjet e saj në parlament, dhe kërkohet justifikohet vetëm në mënyrë të jashtëzakonshme. Nga këto konstatime paraqitra më lart, është më së evidente që veprimet e opozitës, pra për bojkotuar seancën për zgjedhjen e presidentit, janë në kundërshtim me këto parime të përcaktuara. Po ashtu, bazuar në rezolutën për Armeninë në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës 2560 të vitit 2024. Tuhet, një bojkot i organizuar i punës së Parlamentit nga opozita është i lejuar vetëm në rrethana të rralla dhe ekstreme, ku vihet në pikpyetje legitimiteti i Parlamentit. Ne nuk e kemi një rrethana ku vihet në pikpyetje legitimiteti i Parlamentit, vendit të Republikës së Kosovës. Prandaj ftoj opozitën sërish që të vinë në seancën për zgjedhjen e presidentit, pra të vinë në këtë seancë të jashtëzakonshme të cilën e kemi nisur dje. Dhe për t'i dhënë mundësinë atyre që të jenë të pranishëm në këtë seancë, edhe pas të gjitha atyre leximeve që i bëra bazuar në gjykimeve të gjykatës kushtetuese, opinionet e Komisionit të Venecias dhe raportet të Asamblesë së Këshillit të Evropës, po e vazhdojmë këtë seancë në orën 2. Faleminderit. Nesi Hoćke me sije. Zbog